Mi se dashur, është e zakonit që të shohim anije në uj, por është e rezikshme që të shohim uj në anije. Është e zakonit që të banojmë në zemër të dynjas, por është e rezikshme që dynjaja të banojnë në zemrën tonë. Dhe nëse sot humbe diçka nga pasuria jote apo edhe të ngjashme, kujtoje të djeshmen në të cilën fitove shumë gjëra të tjera. Dhe di e mirë se e pyeti jeta vdekjen, pse të gjithë të urejnë ty e mua më duan të gjithë. Ju përgjigj vdekja duke thënë, nga se ti je një bukuri e rrenjshme e unë jam një realitet i hidhur. Me që dashur, ngritjet dhe plasjet janë në duar të Zotit, kurse qëndrimi ynë duhet jetë sikur qëndrimi anijës në ujë, që është gjithmonë i rafsh dhe i mirë për udhtim. Ngrite kryet lartë dhe bëhu optimist, shikoje të largëtën dhe mos u koncentro vetëm të sodit. Zoti është betuar dyherë në Kur'an, se pas të vështirës vjen e lehta, dhe me të vërtet pas të vështirës vjen e lehta. Një ditë të mbarë dhe kofshit në mbrojtjen e Zotit. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.